Lemza, Lemza, her medet hay. Hayır, hoşum başa patka. Başa kadar çita o bedalla o etse boğayın ulan içiyel. Göre, başla ağır bir bağını. Sabah o etse bir çiyel. Bu kanatok ya o Remzi. Bu koşu. Bu Serbiya ve bahitte olsun. Bus bazır bir ya bus bu bus bir bazır bir ya na to ya uşi yo na onun ale on ta baş kuvere ver o kızı. Hem hayra. Mas ki yarış mas ya ki ya mas ki koşu ya çok iyi. Oh kalut. Hayır. Kuzo. Sabiri. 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 Oh Sabiri. Bak hoş ki ya vlog. Kani veç pak, Serbia, Serbia po kapitulan sa odin akşam se e myyti NATO bomba. E di, e myyti. E pej pej njuf dhe i kam informotat e di. E kesh e informotat e dhe mzit se djet ka lyp Miloni dhe Dragoni. Jënor me list të shpia, ka thonë, ka thonë ku e Remzia. Edhe Remzit, edhe që dushëm, për të lëdha, jën të të lyp. Amunit këtë shkan malja dhe kërë mësë mërë që mësë dhe me shpi. Allah hile be burë në oshin, Allah hile që del mësë në lëne e ve porë zërë. Allah hajrë në veç këtë veç bakë sa vetë këtë, e kom një dy lohë me dy. Sa vetë këtë në në shkolla për mojë shalë janë me në bërstin këmë në odet që i këndi këtë që kërë rjeli kërë dhe rësha flaues dhe ishe mi kërë shpi kështë e më që tash për të utile rima rrua shalë. Mo mjusi me grome, shpije me krejt luna. A m'ka liv mu kësh a sabet? E, ti nuk ishe list. O, Allah, i kalmu më prejt. Që vetëm sabet? Ajro është ndo mirë që vetëm. Mësëm koj, mësëm bugat, qiku është. Në duf me dik dikosh, desune. Allah i lades. Masha shpije është dhe në unës, unë ja kom pon shnetëm, ja kom pon lesh në të gjohë, u këti i vali, unë i des. E jurë nani, veshëm pështufshë më sabet. Mojet me në njeri kjeme pos muhabet me një. E që ushtë... Pa mirë kesh për tash jeshtë. E që më zbje kesh lufta, lufta, vishë dorsë më pa mesh nuk buha, sabit. Nuk jem vishë mija e tu, po pjithë mija e të kësume, sabit. Hajde, hajde, kato vële pura, pa shkujna për drum. E, sabit, që më ajo, edhe po shtëm kukat, no. Ape shë. Kukat. Në të nëherë, edhe pishtë ullë, bojshë. O, ma si vota, në Medet, hallo, Carmen Apel. Let's go, Jairos. Se jau qiu në unën përshorri vëni. Kalale. Përshorri, o punkti Milonit e Dragonit, alo. Tu. Punkti Milonit e Dragonit u konë, zëtë këtu për i kam shunat e fakon. Po edhe që ta shaju qiu në unën gongë, meri. Po era shkëm për një. Po era mesh të pjekë, ka qenë Milonit e Dragonit. Jau qiu në unën e mërë Allah, e mërë lëplona. Ose jau hongë shakë mu, mëtë jau mësë. Qëm të shumë i konë me dragonit. Në këtë qëve bre? Të shumë për zhete herë të më rritët kërse amë se fërë. Po të amëra morë qovë? Po që marë qovë me... A dhe që na mjusën në slej përë? O në duhë me dhe këtë kërë hajrojës desu në bolë, më bësëm ku ka që si gëru e kje që më ke buë. Po vëzkesh, po vëzkesh. Po në mësë mësë dhe se patrurë në snajper. Da vidiš bre, pička, ti mate. Kako si bre? Dojao. Nema, mi je bum bum mnogo. Dojao. Da, idem odmah, evo šefe, idem, evo, da vrata tam. Ma. Čao, moram se. Idem se, čao. Čao, fan. Idem se. Čao, bo. Idem se. Milon, me Miloni volja. Čao, da. Čao, liš na njačiv. Čao, liš. Čao. Čao. Qo, Sabet, qo deni. Qo, Sabet, qo, s'kjam, qo. Qo deni.
Dođi ovo, bre! Sabe, ajde ti. E, evo šefa, idem. I vi ka sana sa ne i vi qu. Ok, një qa përthër. Doja jot u ordë. Po den, doja jot me shkijet të dera. Doja të ka ordë, apo den. Apo den, apo. A shka të doja? Një të kapuqen. Edhe të i remzija jam. Remzija, du jam remzija, përgjavi. Hajt, hajt, hajt. Përgjavi doja. Hajt. Hajt. Ish me shenë gjinde me këton në venin ku është vëllume lufta ma e modhe që imohet në histori luftës Kosovës. Unë, e dini, e Remza, deputeti Kosovës, Hajrushi, se të është fityrë publike të kryetari komunës edhe Sabiti, menageri lartë në Gekë. Këtu është ku pëzharë vlasni. Që kë, aferimi, Hajrushi, Sabiti edhe unë kemi luftu me 13 denga edhe 27 pjesë nga vjera. Mue më ka lirë e Miloni edhe Dragoni, një në kërën dyrkije se unë një më kërën. Dë qëtë një katë flesht një kërën. Lishtë, pa lëpu në më nga me vjek, po pasha shpirtin e nënës, pazhar, pazhar, s'kam se ju flas, luftja këne, luftja këne, Sabiti, që ne, me snajper, ju, ju më shaj ke ju qip, edhe me bumë, sa që më i ke gjujke, kë me gulinëm, ajo rëzullaj, bljosht, bljosht. Qyshe desh paverimi, paverimi o kontrabue, kjo me dek, kuriose, kjo qëtoj qofën ja ka thyu shkaut. Krap, krap, si në firma. Po, janë që në ndajen. Vesh ka partit, aferim. Tha dolla, ashtu i ben dolla se dajsha me dollu, në nuk dajsha. Shok, a jena kon, këtë i keme dollë, këtë i keme dollë, këtë i keme dollë, këtë i unë dajsha, jo, unë, po qysh, na ka ik pëj dollëre, nuk e di.
Pokoro hihi kena čuvon, tjena ngrive që kom potu shkupe. Ajme, dhe, dhe pak. Gjueshin shkijet në to, ka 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 mja 300 fyshek, i ka hongër trupi ti, po që nuk rëdzuhet, diri soja kanë gji dragonit për fyti, krap. Ata gjuj, kë. Forre, ata gjuj, kë. Forre, ata gjuj, kë. Forre. Nuk desh deje plasi shkohun, se nuk desh. Roherë kisht. Amo, problemi është që kena mujt me rohë 8-4, edhe po parove që afrimi se e klakoni herë në gësht. Në harxuar matimi. Edhe në orë, ushtria sërbe me në nëzonë gjallë. Besëni, mu harxu në bumet, stita që ka me voj kompo një 4 kepshet, me kepi ku me gjuve në bumet dhe i tuta. Ma kështë në pasu një letër, këta farcena me mdi muhe. Unë e resha në hamor, armatim, dej në fyt. Këta ma mojë që gjistikën, vesh në aty më kalzeshën mu, mi epshin dhonat me hard, me krejt, vesh dalë qërpja tyjit. Se mojë që pëzitën. Edhe e bëjsh aplonin në tap tap. Ska ti, ju më shkujnë pas shkujnë, ju më patë gjupi helikopterit, më patë në gjurë shkijet. Kujnë dhe gjogat të gjitë mirë. Që që aty, bashkë aty, papapapapap, ju më shri një herë për të, këtë që të kejtë. Edhe jem qu e up, këta di që ta shuës, des burri, ja. Qashtë, ja. Ua, te këm ka bumën që të pap, e këm gjurë që shtoj, kanë këthuja petë bumën për zyti. Këta ma, tha, se të myj ti, hajrosh. Kësejmi bumë. E kësejmi bumë, te Ashtë s'ke po, thashtë t'i shqitohen me shtatë zemra. Gjuj, ke sabiti edhe remza si drague. Wow, nalë bre, apër herbura bre! Flamurin që shto hese e kështë. Dhe kur kongës, kur kongës e kemi nalë. Edhe kur se nuk jeni veç, olele majko, olele majko, olele majko, ko ishin shkijet si me kun gjicat vëtër. Shkesha me kalash që shto se nashta pe... Me kalash që shto se kjo edhe i gotë, ta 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 ta. Uaj, Kosovër në shpërjet, uaj, Kosovë i lorem. Ta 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 ta. Jeske nevoj se këta thanë ti i gotë, ta? Ushtri, ko, ushtri. Kje që kë? Pasha zëdë, pasha shpjertin e nonë. E sët? I kina shkatërruhe. Sëd, jena që pesh. Edhe, me të rasmira, ka që lovë se nje. Momentet e fundit të vdekjes e shokët tënë të lavdëshëm, afrimit. Lavdi i qëth. Doja ju bo se betë që kërë la shpjet. A po që është ajo? Që është të kallë, o? Se e që i kryet kërë se kërë i madhë. E po, tha, afrim të pas kalzon, dojen bëngë policia. Tha, dojen tem që duk ma shumë të imbo, da, a po. Tha, ku me shku me mordojnë, e në harxuar matimi. Kjo doshti me dollë, ti doshti me dollë, u doshta me dollë, ta me zdel. Në ka i ki që shtalë, këma herë kërë shku atje, që janë qëtën për pyti, lojë këmë po 50 cë, pa plume e ka njëpë. 300, bërë e shfarë, 300, bërë. U, zëtë e hajë bose. Edhe, që pjosë që ka një da di shko, që shtë edhe këthyje në ka këshyrë njeve, këtina dhe ka bo, Kosovë, Kosovë! Aj, me dhe të hajë. Edhe që unë kompë, normal. E nëzire flamurin pëj gjepi, që shtë e majë këtë e naltë, edhe qashtu dheqë me dhe. Qashtu edhe dojë, kisha e miliona me kun në venin e ti, po, se ka mojë e pas ka shkru që shtu, e që më bëgohë. Dhe ma na për i këzën dhe të mira të sëtë, po, va mo. Pa që va luft e o shku, sa plumi kjo trop. Po, që ka që... Ishala e këzën kjo milet. Ishala e këzën, e na i kemë punë tona, falim njerë, spej televizionet me t'juve që ketë. Po, shi herë, mirë përshë. I përgëzë gjithë dhe fandire shumë që keni ardhë. Luft e halonu për na, luft e vazhdan. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Fajde, sape, fajde.